Për një nga figurat e rëndësishme të partisë demokratike, Bamir Topin, opozita aktuale është në diktaturë, por Sali Berisha është arkitekti i shkatërrimit të PD. Po Sali Berisha është arkitekti i shkatërrimit të PD-s. S'kam folë në erë, është njëri që i ka marrë gjitha gadhim. Ky ka ardhë, është katapulturën 2005-ën, unë dje dhe vëndin, kur kishim shkuar për të festuar në 2005-ën, për vjetorin e Partisë Demokratike, në janarin e 2005, ta, në Durrës, aty e kam parë për herë të parë. Dhe aty pash që ndryshe nga të gjithë tjerët kishte një komunikim shumë konfidencial me Sali Berishën aty. Lulzim Bashën, Topi, nga studio Report Televizion në emisionin Re Politics, e quan një lider pa karakter. Zoti Basha të tradhton gjatë rrugës, por ka qenë i detyruar në një simbioz politike të detyruar, pra. Ta. Ka qenë simbioz politike të detyruar. Pra në një farë mënyre ka qenë Berisha dependent. Këj ka marrë të gjitha pozicionet i ka marrë në mënyrën më të letë të mundshme. Po pjesa më e madhe e njerëzve që kanë përballuar 97-ën, 98-ën, që e ringritën atë parti nga hiri, ku i ke? I ke gjithë të larguar, të përjashtuar. Dhe më thoni pastaj, ardhja, marrje shumë pozicioneve, në rrasin konkret ke një lider pa karakter. Edhe nuk flasë për karakter politik, s'ka karakter njërzor. Me këte mund të hecish, dhe rrugës mund të shikosh vetën në me stërkom që akurë. Bamir Topi ka folur për herë të parë edhe për atë se çfarë ndodhi në Selim Blu, episodin ku Lulzim Basha u bë bashkëfajtor me Sali Shehun dhe nënshkrua një marrëveshje fiktive sikur FRD-ja, partia e themeluar prej tij, pranonte koalicionin me PD-n për të futur bashkë në zgjedhjet e 25 prillit. Mes vendimeve absurde të Bashës, cilëson edhe largimin e shumë figurave historike nga Partia Demokratike, mes tyre edhe Jozefina Topallin, edhe pse raportet mes tyre nuk kanë qenë asnjëherë të mira.